Disa njerëz kanë fatin që të kenë thënë të shëndetshëm, e disa njerëz kanë thënë të dobët. Megjithatë, nëse bëni pjesë në kategorinë e dobët, ju keni një mundësi me anë të produkteve natyrale që do t'ju tregojmë tani. 10 produkte të cilat çdo kush i ka në shtëpi duhet t'i keni. Konsumoni vitamin E, vaj kokusi, vaj ulliri, uthull molle, lëng limoni, përzieni mjaltë dhe vezë, vaji i jojobes. Përveç vitaminës E e me të gjitha produktet e tjera veproni njësoj. Mjafton t'i bani 15 minuta në një enë dhe rezultati do të jetë i manitshëm.